Ky vaj palme në rrethinat e Tiranës, në periferitë e Tiranës, por edhe në gjithë zonat, ka një përdorim shumë të lartë dhe pasojat ndër vite janë shumë katastrofike. Mund të shikosh sot në Tiranë të ri apo të reja, të cilat vuajnë nga tensioni me zemër, humbin shikimin, patologji që normalisht në të gjithë botën fillojnë pas moshës 60 vjeç. Ky është një fenomen shqetësues. Sot preferoj ta ndaj publikisht në këtë kanal privat transmetimi një mundësi ndërgjegjësimi dhe veprimi nga të gjitha palët, si nga qeveria shqiptare, konsumatori dhe në mënyrë të veçantë abuzuesit që abuzojnë me këtë vaj.